Jo, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët te një video e re të ondi, pro mirë se erdhët, njerëz, te loja e famshme Steal a Brainrot. Pro mas pari, faleminderit shumë që pi bani lajkat edhe jena rikthyer. Pro jena rikthyer mas një jave, ma shumë se një javë, sepse t'ju tregaj diçka të shumë t'hidhur për mu, se ma ka bloku YouTube-ja me postu video. Tani kum bo një strike, sepse kum thonë edhe për e mes tash, nëse i bani 10.000 lajka në qitë video, 10.000, edhe pse s'bon kursa unë i kam 2.000 suk i kam, e po bon 10.000 lajka, po nejse, nëse bon 10.000 lajka, unë hjeki flekqel. Hjeki kiqel, veç vetë kështu jav kallzej, me masin të rrugë vetë. Edhe mas pore që bam na urime Flying Carpetin se e ku morë, edhe du mi tregu se në Steal a Brainrot ka ardhë shumë sene të reja kanë ardhë. Peshini edhe vetë se e kum bo edhe fuse-in, edhe para sa më fuse-in, shkojnë atë koti dytë, mi jau tregu Brainrotin, nejse, Tortugini, shkojnë në ka tretë, ja ka të La Granden, jo s'pukës njejt, kote kejt, kum shti edhe në fuse sene, e kum bo trade, kështu, e kum morë qitë bekurën e guro, dhe 31, në rësto, si u kin. E, do me thonë, e kum jop, për Flying Carpet e kum jop një bekurën e gurë normal. Edhe ja ka vlejt për një Flying Carpet. Kështu që vazhdojmë me hop fuse-in, edhe pse e di që sen s'ka më na qëllu. Që, Los Trios. Këtë do e din. Që kum shti për një Los Trios. Shkojnë ata morë me Tortuginin alt. Po vjen, po edhe një Brainrot për me fut në fuse. Edhe po mashtojmë edhe karakterin e ri. Nëse ti do të shtu të ne i vendosi të gjithë bashk. Tash. Nuk e di a kum bo video në LTM. Nëse ke pse nami në LTM qëtë. Tash po hina edhe në LTM. Me Flying Carpet me bo magji aty. Edhe më tregoni a pju pëlqejnë videot e mia. Edhe di me tregu diçka se të fuli pak më shumë se zonin diçka. Se edhe 20 ditë unë jam në Gjermani. Kam u rikthy ondi më hershëm. Kam u kthy ondi më hershëm. Kështu që rrin YouTube tem për çdo ditë kam me kon aktiv edhe kena me vazhdu mi bo 2000 subscribe së shpejt, inshallah, në Gjermani i baj 2000 subscribe. Kështu që po hina LTM qëtash edhe kam me bo vloga interesant me bacin e nes, me Enesin. Unë me kish dole roseti tualetja, që shtiret ke, që është diçka. Tash, në edhe 15 minuta e kena High Tire Secret Spawning. Edhe një me edhe kjo Cupid Machine, u, Los Trayitos, Los Trayitos. Ah. Bashta si kam pajde, shkojnë ana, qështu, ta këshyrëm se edhe Secret Lucky Block apo ban spawn ka erë me këtë. Thash këshe bo një spawn jo. Se tregan aty. Është ta morëm një sekret sepse na vyn për fuse. Me morëm e Los Trayitos edhe Los, a Los, po do të na vyn me. Mi martu dët edhe me na dol diçka tani aty. Pa, çka ka kar. Fast. Easy. Jo, fast. Që? Ko kuva në poshtë bre. No, s'ka sen shqipe. Pret, ta kopi. Flying Carpeti mira. Edhe mos harroni bile 50 lajka mas rikthimit të bani që video. Edhe pse zërë më bëmë veç nejse. Se tash thoni ja unë s'kam me postu më video, janë i nej edhe se s'ku mujt m'ju tregu, diqysh duhet m'ju tregu, po s'ku mujt. Tash masi jam kthy me video p'ju tregaj edhe njëherë, edhe shpërndonja shokëve videon, le të më këshyrin sa ma shumë po më vinë views sa sene. Opa, kaliva. Edhe mu rikthy ondi më hershëm. Kismet ka mu rikthy shumë, shumë, shumë shpejt ka mu rikthy. Besa ka mu rikthy shumë, ka mu rikthy kështu i furt që jam ko më herët. Në Gjermani ku shka i ka mu rikthy. Që kjo deadly po më fshin. Është dy deadly. Që po shpejt erdh kjo këtë deadly, që vje tjetra. Ba. Ta morën me sekret për fuse aty. Se një ma ndryshe me na jop na i bekura në sen. Që kjo deadly be është e rrezikshme. Kar ker kar kur kur. U jek. Në sekundat fundit e u mu jek. O, inshallah njerëz, i baj sa ma shpejt, 1900 suba. Po, kështu e unë dhe kam 2000, kështu që shpërndonja familjarëve ku i na dëni, për me ma bo subscribe, shpejt i mrina 2000. Pse bre, o, zet. Ku? Nejse. Kjo ka qenë veç një video me rikthim. Edhe kush e këqyr videon në fund, faleminderit shumë. Kështu. Kush don me bo trade me mu let ban, kush s'don, s'don. Kush menon që s'ka me let menon. Dej se s'kum bo scam. Nejse, kum, është e vërtet që kum bo scam, po ja, kështu scam t'jaushtit i s'kom i vëlloj, veç t'jaushtit. Mi të regu drejt, po. Aj, psa po më njëna? Jo, bet t'jaushtit i s'kom, ja, ja, Afonso nuk i s'kom. Jo, po, mu kështu më vjen në gjëna me s'kom, se qa hekin njerëz mi morë që ata, a disa njeri më ka s'kom mu, tash e llogarit e vetën e ne. Që shumë ka s'kom. Opa. O. O zet. La vacca Saturno Saturnita. Drejt për shtoshte. Çakeki. Inshallah zjana një më shpejt. Ta! Bele një për video, shqyqër. Ku sa easy një. Kotra. Pes! Oh, tash deadly një. Që shi hanë kjo, kejti ka len. U, ape deadly. Që i hanë krejt kjo, edhe kjo. Shkujna ta copëm në një që atje. Një, kar, kar, kur. Po, far logi, far glitch ai pe, që më ka qitë. Koko. Këne nga s'ba me shku. Një mirë se me mirë se me se po këritë taj me bo spawn i garama. Qa fërë më bo spawn i garama, shtë në trani unë ke etje unë e lo YouTube-ën. Po që shja bo spawn. Se lo YouTube-ën po... Qa shka fërë mi më rjondi 10.000 subscribe Po aja s'realizohet. Nëjse, më më realizu, po... S'kisha thonë njerë. Mos të gutëm fërë. Fast. Dul, dul, dul. Hajtë u afrum. Ua! Qysh? Shko. Pas ka probleme severi. Kështu, njerëz, faleminderit shumë që keni kështu videon deri në fund, mos harroni me lënë like, subscribe.